Shuhet aktori dhe regjizori i mirë njohur korçar Dimitër Orgocka. Aktori dhe regjizori i njohur korçar Dimitër Orgocka është ndarë nga jeta në moshën 84 vjeçare si pasojë e një hemoragjie cerebrale. Ka ndruar jetë regjizori i njohur korçar Dimitër Orgocka. Regjizori ka qenë i shtruar në spital pas një hemoragjie cerebrale. Dimitër Orgocka ka qenë i shtruar prej 2 ditësh në spital. Si regjizor, Orgocka kishte vënë në skenë 104 premiera në teatrin e Korçës, Fierit, Elbasanit, Prishtinës, Shkupit dhe mbante titullin mjeshtër i madh. Si aktor, ai numëron 82 role të interpretuara në skenat e teatrove shqiptare, ku ka marrë dhe çmime. Në Njerëz në Rrym, Bani Bashari, Përsëri Pranverë, Damo Bregu, Dasëm e Çuditshme, Riza Ostrovica, Asgjë Nuk Harrohet, Xhafania, General Gramafoni, Zoti Misir, Pas Gjurmëve, Baba Iskënderit dhe Luanit, Flamur në Dall, Grugica që kërkonin diell, Toger Antonio, Yjet e Nedve të Gjata, Bato Kolaneci, Horizonte të Hapura, Urani.